për çdo lumen ajo ishte shtrirë. E kështë e mbitur në gjak? Ishte e mbitur në gjak. Ne lajmëruam mirë bashkë me këmshin. Me këtë pak. As gjithë zgjuan. Në mëngjes, pas orës 7, vjen këmshin në qoket në mur me shumë shpejtësi. Dalun, më thot ajtë se ka vdekur gaqë. Kur rapim derën, jo, dera ishte hapur. Kur shikojm ishte tërë i shtrirë, i mbuluar me gjak dhe kaq. Lajmëruam ambulancën 127. Po ju hyt brenda në banesë? Po, ym, po në korridor. Çfarë pat aty? Pam që ishte mbuluar me gjak. Ndërkohë në gjak tjetër të dyshim të aty. Edhe pap? Shpia shumë rrëmuju me gjak nga të gjitha anët. Ishte në kuzhinë. Ndërkohë zotja nuk reagonte fare. Rënkonte. Vetëm se rënkonte dhe një përgjigje kështu domethënë të thellë siç ka thënë se nuk e di. Ju pastaj që si vepruat? Morët policin? Kontaktuat me policin? Po, po morën spitalin edhe policin. Policia ardhi në moment dhe ambulanca e kësaj spitali ardhi në moment, kështu që s'kemi çfarë themi. Ka lëshoni tek ndonjë njerëz me çfarë shoqërohesh? Jo, se nuk shoqërohesh me sa dimë neve, ju vetëm me fatkova. Tek këtu. Këtu nuk ka asnjëri. Ka vetëm një motor të moshuar, ka më të madhe se në veten e tij. Po, ishte i vetmuar. I vetmuar onti, jeton te vet, fare. Ishte probleme të tjera zotria, ndonjë problem? Jo, s'dim gjë. Keni parë gjatë këtyre ditëve? Jo, asnjë, nuk kam ditur gjë. E morëm, pasaj edhe s'kemi qartësime dhe nuk e dim, thanë që është rëndëm spital. Do më thënë, është me problem për jetë. Ju, si e një të gjithë? Njërë të mirë, shkorta për një të mirë. Kaqë.